mirë se erdhët në tregimin e ditës, i cili ka të bëjë një ngjarje të rëndë që jam munduar ta mbaj larg. Jam munduar ta mbaj larg sepse përndryshe do më krijonte një gjendje të tjerë zakonisht të rëndë emocionale, siç jam e sigurt që i ka krijuar shumë kujt. Brasja e një gruaje të re, as 40 vjeçë, dhe tre fëmijëve të saj, shumë të vegjël. Dy vajza në të njëjtën klasë, praktikisht binjake, 9 dhe 8 vjeç, një djalë i vogël, 3 vjeç, tre ëngjëj, të cilët bashkë me nënën janë hedhur në bun, janë mbytur, trupat e tyre janë gjetur njëri pas tjetrit. Kjo është një ngjarje praktikisht që ti dhe kur e tregon ndihesh keq. Lëre më kur e shpjegon. Fatkeqësisht shpjegimet janë të ndryshme, ende policia ka dhënë variantin e saj, janë hedhur bashkë, por askush nuk i ka parë, nuk ka kamera, dhe secili e mendon në mënyrën e vet. Dhe unë gjithmonë këtë kam menduar këtë ditë. Madje deri vonë kam menduar që ajo nuk ishte hedhur. Mendoja që vajza ka parë një sherr familjar, siç thua tani që babai kishte të dashur, ajo ka parë të dashurën me babain, është ndjerë keq, fëmijë e papjekur, e paedukuar emocionalisht dhe është hedhur. Dhe kjo kur ka parë vajzën që është hedhur me të tjerat, me fëmijët e tjerë ka menduar ose ajo nuk është hedhur, por ka ikur e friksuar. Do të thotë çfarë ka menduar që ta shpëtoja gruan në ëndrrën time. Po problemi është që duhet të zgjohemi, nuk bëhet fjalë fare të ndrojmë. As të zihemi në për debate për një krim pa kthim, sepse kjo është një krim që ka ndodhur, një krim vetvrasje, edhe qoftë vetvrasje është krim, sepse gruaja në mënyrë kriminale ka marrë jetën e fëmijëve të saj dhe të vetën. Po në qoftë vetvrasje, në qoftë vrasje, që ne nuk e dimë, është dhe ky variant gjithashtu, prapë duket e pamundur, duket komplet e pamundur që dikush ta shtynte gruan fizikisht. Por psikologjikisht e ka shtyr, ja ka dhënë një dorë. Jemi të qartë. Është një familje e gjitha që i ka dhënë një dorë që ajo të mbytet, i ka dhënë një dorë që ajo të jetë vetëm. Dhe në familje nuk fus vetëm burin, fus familjarët e burit, fus kunatën e saj, njeriu në fundit me cilën piu kafe, që se mbajti dot. Fus motrën e saj që flet tani, që se mbajti dot. Fus babajnë e saj që qante mi varë, në një pamje të lebetitshme, nuk di si ja ka bërë zemër ati operatorit të agjeroj, e pasaj e të hapin në rilsa për klikime. Qas të bëjnë tani për klikime? Jemi viktimat të klikimeve tona, të gjithë. Për të mos i përmëndur të gjithë, sepse është shumë e vështirë të flasësh në një vdekje të tillë makabër, kam vdekur kaq shumë njerëz, kanë shkaktuar një traumë të jashtëzakonshme, ka vdekur një grua, tre fëmijë, është i vdekur dhe ai burri që është në burg, se s'mund thuash që ai tani lehtësohet, i vdiqën këta dorim me dashurën. Ç'të dashur dori, ai është i vdekur. Nuk ka rëndësi, e di që ata duan ta shpëtojnë, ta nxjerrin nga burgu, do ta nxjerrin nga burgu, po thellë, ai s'do dalë kur nga burgu. Nga burgu, ku e futi me vdekjen e saj gruaja e tij dhe në marrjen me vete të fëmijëve. Kështu që janë vdekur, praktikisht është një familje e vdekur. Një familje që unë nuk kari dot të gjej arsyen e vetvrasjes, përveç se tek shëndeti mendor i gruas. Dhe në këtë mes, më vjen shumë keq që ka filluar një debat, ajo nuk qehet çmendur, ajo qehet çmendur, a pinte ilaçe, nuk pinte ilaçe. Ajo nuk qehet kronike, thot një mjek tjetër, po ajo erdhi po s'ishte kronike, ca biseda të kota. Për çfarë? Po kë po mbronin deri në të vdekurës tani? Çfarë çajni duke bër? Duke u marr me, ajo s'donte, nuk donte, ajo e mori me vete të gjitha, e mori dhe fëmijët e saj, se e dinte ajo që ishte e vështirë këtu në këtë botë. Nuk kishte ku t'i drejtoj, nuk kishte me këtë fliste, mëndja e saj e mbyllur, thoshte tani mbaroj e gjitha, qa do mi bëjmë fëmijëve ku t'i lë, dhe i mori me vete dhe ikën. Ikën ata, nuk keni që farë mbroni. Hajde flasim, hajde flasim tani, e atë flasim tani, dhe t'i themi ca gjëra.
edhe familia e saj, nuk kemi qa presim. Qa kërkoni u gazetar që i vini mikrofonin e motrës e vlajt, edhe avokatit, edhe babajt të arkivoli? Qa kërkoni? Qa do e thonë ata? Qfar din ata? Nuk din asë që. Ne e dim në fakt. Edhe pa qënë ato, pa par kamera, dhe pa qënë ato shpimi, afton duke i parë që farë thonë, si flasin, si futen në për emisione, si tregojnë në gjarje, ne e kuptojmë paka shumë situatën asaj familje. Na pëlqenë që të dëgjojmë dërsa ata flasin, se shumë e këtë rast të arrojnë problemet tona, por problemi është që me radhë është kjo punë. Në fillim je dëshmitar, pastaj bësh viktim. Kështu që problemi kryesor, ne gjithë e dim që është shëndeti mendor i zonjës. Dhe turpi i madh, shëndeti mendor, nuk flasim, vazhdojmë, vdesin gra, vdesin burra. Ne vazhdojmë na vjen turp. Të flasim për shëndetin mendor. Shëndeti mendor është shëndeti fizik, është shëndeti. Është një aspekt i shëndetit. Nuk ka asgjë të keqe të flasësh për shëndetin mendor. Sikundër nuk ka asgjë për të fshehur, të thuash që kam probleme të shëndetit mendor, ankth, depresion, bipolaritet e tjera e tjera. Nuk zgjidhen me bimë medicinale, nuk zgjidhen me vitamina, nuk zgjidhen me fshehje, nuk zgjidhen me turpërim, nuk zgjidhen me vetvrasje, zgjidhen me psikolog, psikiatër, neurolog. Shkohet te mjeku. Nuk është turp të shkosh te mjeku. Problemi është që kam frikë se ajo zonjë ka shkuar te mjeku dhe pastaj nuk e di çka ka ndodhur. Ai ka marr ilaçet. Se po të shikosh mënyrën se si ata flasin, ata thonë ajo ishte e çmendur. Çu më thon ti ishte e çmendur? Ti ke psuar një depresion, ke psuar një traumë. 40 vjeç me 3 fëmijë, me idenë që do të jetosh përgjithmonë me burrin, me fëmijët vegjël, me problemet e përditshme, burri beva s'ka një të dashur, sipas fjalëve të botës, se nuk e dim. Ti tronditesh. Pastaj burri mbyll derën e kuzhinës, ku diun çfarë ka bërë, se çfarë po lexojmë edhe ne. Edhe kur ti futesh të marrësh ujë, ai thotë mos u fut, të shan, edhe të tjera, të tjera, të tjera, nuk e dim çka ka ndodhur. Por ajo që dim është që në të tilla raste, normalisht njerëzit psojnë trauma, sidomos njerëzit e ndjeshëm, sidomos njerëzit pa punë. Duhet ta pranosh. Në qoftë se ti shkon në punë, ke të ardhur, ke jetën tënde, je zonja e vetes, merr dhe fëmijët dhe thua, bëj çka duash ose e nxjerr jashtë burrin nga shtëpia. Edhe vendos gjykata pastaj çka do bëhet. E dini besoj në Itali që apo si më çeni afër apo në Greqi çfarë ndodh kur gruaja denoncon. Po problemi është ti je pa punë, ti je friksuar, ti jeton në një familje patriarkale, besoj. Kam përshtypjen që kështu është. Dëgjoja motrën që thoshte pse kunata nuk e mbajti, ti thoshte ktheu në shtëpi se mbajon përgjegjësi, ose kunati që i thoshte mos e nxirr pa më lajmëruar mua, do të thon praktikisht ajo ka qenë e rrethuar në atë familje shkodrane patriarkale, problemet e tyre, nuk e di, nuk e njoh familjen. Nuk e njoh dhe nuk dua të flas fare për këtë rast, realisht. Dua t'i largohem sa më shumë sepse të gjithë kemi paqartësit tona. Po një gjë që dua ta përsëris, sa herë shikoj gra që fluturojnë, t'ju them që zonja, vajza të dashura, mbas ti fluturimi nuk ka parajs, mbas ti fluturimi është dukja, ti do është dukesh për gjithmonë, ti nuk do jesh më në numërimin që bëhet në këtë botë, fëmijët e tu nuk do jenë më në atë bankë, vajzat e tua nuk do rriten, vajzat e tua nuk do martohen, vajzat e tua nuk do bëhen nëna, ti nuk do bëhesh kur gjyshe, asgjë s'do bëhet më e mirë, ti do mbash mundësinë që t'jam dhënë jetë për të shijuar rritjen tënde, për të parë fëmijën kur të shkojë në klasë të parë djali yt i vogël, për të parë vajzën kur të shkojë në universitet. Ti nuk do shohësh më lindjen e diellit, ai fluturim në bun, nuk do të çojë as sekundi zemra ime, as sekundi. Unë dhe shumë si ne, qajmë për fatin tuaj të zi, që jeni të rrethuar nga njerëz komplet paft, që zdin të të thonë dhe të marrin prej krau dhe të qojnë në vendin e dur dhe të thonë, vizitoj, meri ilaçet, është kalimtare, do kaloj. Si çdo gjë e keqe, që është kalimtare, si çdo gjë e mirë, që është kalimtare. Zëvendësoj njëra tjetrën, jeta është e bërë në këtë mënyrë me mira ekuilibra. Sot burit të tratoj, nesër ti do dalësh nga shpia, pas nesër mund gjesh
mund të gjesh arsyetimin për të kuptuar çfarë ishte, çfarë ndodhi dhe të rikthesh përsëri në një marrëdhënie martësore që vazhdon funksionojnë. Dhe po nuk funksionojnë, nuk ka asnjë, nuk është fundi botës. Dhe mos thoni që është fundi botës, se ku do jetoj unë, ku do vete, do prostituoj. Jo, nuk do prostituosh. Jo, do gjesh punë. Jo, do ja dalësh. Do ja dalësh. Mjafton të jesh në jetë. Se duke që një jetë, do bësh diçka që do ja dalësh, është jeta që do t'japi një dorë. Nuk do fundosësh kur një jetë, në qofë se do t'ja dalësh, po në lumë do fundosësh. Do fundosësh dhe do jesh ushqim për peshqit, në qofë se nuk ja dalin në kotët të nxjerrin. Deri në fund kam besuar që ajo nuk u ofë. Në fakt ishte edhur. Edhe Alma dhe tre fëmijët, më duam duket e pa menduar, e pa mundur, e pa mundur, totalisht kjo gjë. Por një mendje të smur, një mendje të tërësuar, një mendje që nuk e shikon shpëtimin as sekundi, pse që i duket, a i duket shpëtimi, fluturimi. Fluturimi në bun, fluturimi nga pallati, ajo kështu e mendon. Fluturoj një vajzë tjetër para pak kohësh, e la fëmijën dhe fluturoj, shpëtova, tha, shpëtova, ika. Kush ja humbush mendjen që do shpëtoni? Sa to e keqe të jetë kjo jetë, kjo është jeta jote. Nuk mund t'ja marrësh vetes, nuk mund t'ja marrësh askujt. Aq më pak të mendosh që do shpëtosh fëmijë duke i mbrojtur. Unë e di instikti një nëne, sa do të sëmur, sa do me probleme ndorë, është të mbroj fëmijën. Ajo në mendjen e saj ka menduar që i ka mbrojtur. Dhe nuk është nëna e parë që ka prar fëmijët. Ka dhe raste tjera, grash dhe vajzë ashtu, ja, shqiptare, gjithashtu. I dini, se si kanë vrarë fëmijët e tyre, të tjera që kanë dashur t'i vrasin. Sa po ka dhe një intervist, një gazetari një orë në Itali, që ka të reguar faktin që nëna e saj, mas një problemi martesor me tjati, ka dashur t'a vrasë vajzën. Dhe më thënë, nuk është e pandodhur dhe nuk është aste pamundur që një mendje smur të doj në këtë mënyrë të të mbroj. Kështu e di mbrojtjen. E vetëmja gjë që mund të na shpëtoj të gjithë ne, e që flasim kaluar tani, pa i pasur këmbët në ujë, është të japim shansin grave dhe vajzave të kenë mundësi të barabarta për kurim, për kontroll të shëndetit mendor. Në qoftë se deri tani kemi folur për gratë dhe vajzat, për kancerin e gjirit, dhe i kemi thënë bëheni, unë jam ndër ato gra që kam vajtur dhe kam bërë mamografin live, duke pranuar të më thonë, po kjo u zhvesh, doli, e bëri, ma qas kam dëgjuar, e bëra për të thënë nuk është turp. Për këtë arsye, tani zonja duhet të gjejmë zërin gjitha bashk për të thënë nuk është turp, të shkosh, të vizitosh për shëndetin mendor, është normaliteti madh. Dhe në basit temi nuk është turp, duhet të kërkojmë të gjitha bashk ku të shkojmë të vizitojmë për shëndetin mendor. Të kërkojmë sa më shumë mundësi për mjek, për mjeke, për psikolog, për psikiatër, për neurolog, që të hapin dyere dritare, që ne të vizitohemi, që ne të kërkojmë ndihmë. Sepse nuk është turp të kërkosh ndihmë. Turp është të vdesësh, është turp në 2024-ën të mos marrësh ndihmën e durshme dhe të mendor, po të fluturosh. Është turp, është krim ta bësh këtë gjë. Të vrasësh fëmijët e tu, të vrasësh veten, dhe ndërkohë të mos bësh gjën më elementare, përpara se të bësh gjyqin e bashortit që të tradhon apo të punës nga që të kanë hequr, se ka shumë gjëra tjera, nuk kanë vetëm probleme me bashkortin që i tradhon dhe i përçmon. Kanë probleme me mundësinë për gjetur punë, kanë probleme me pronar, të cilët ja u lypin me fjalë tjera dhe i thonë, o, këtu o s'ka, kanë probleme me njerëz që i detyrojnë të prostituojnë, kanë probleme me sa probleme ka ti e shkruan në Shqipëri, nuk i numëron dot, janë pa fund, dhe janë reale, janë forte, janë të vërteta. Kam probleme me familje, të cilin duhet i thonë marto, ose nuk ja vlenita, apo s'o martove. Dhe i qojnë, ja, ati buri kështë vdekur gruja, që të bënda i me bajzën, bajzë i duhe martuar pa tjetër. E shikoja sot me ato dorën në balë, që nga shërej, mi varë, ishte ullur, i gjithi në varë. Një tjetër i vdekur i gjallë. Kanë një mi probleme bajzat, por, mos harojnë. E rëndësishme është të mbajmë njëra tjetërën, duke të reguar diçka që është kryesorja. Vizitohu,
duhet të vizitohesh në momentin e parë që shikon një problem, tregohe, thuaj. Dhe mos thoni, pastaj, ju lutem, mos të mendoni këtë, mos të do kaloj. Nuk kalon në qoftë se ti nuk kontrollohesh, në qoftë se nuk merë ilaçet e dhura. Por e sigurt është që do kaloj në qoftë se e bën. Sepse gjithçka kalon. Sepse gjithçka ikën, gjithçka rrohet, gjithçka ndryshon. Edhe jeta jote. Nuk duhet asnjëherë kaq sterë sa ashtu duket tani. Do ndryshoj një ditë. Po ti jepi vetes një mundësi që e ndryshim të vi. Dhe që e ndryshim të vi, ti duhet të jesh aty gjallë duke e pritur. Ose duke bërë diçka për ndryshimin tënd. Por po vdiqe, ku është ndryshimi? Ku është mbrojtja që jep fëmijëve tu? Ku është shembulli që jep fëmijëve tu, nëse dorëzohesh? Është e vështirë. Po nuk duhet dorëzohemi. Sepse jemi... Në njerë mendoj që kjo është te për ta them, po unë besoj fort. Që po, jemi më e bukura që ka kjo botë, jemi më e mira që ka kjo botë. Jemi gratë, jemi vajzat, jemi nënat, jemi ardhmja. Andaj mos u dorëzoni. Regjistrohu tek Rutina Xhunga, dritare televizion, bëu e ona një zërit mirë, bashkë jemi më shumë. Gra edhe bura.